Me të regojnë ndodhit një mirësies një djali të ri, taksist. Edhe nalët një grua dhe thot, a ka mundësi më që derin filan vende? Thot po. E hypje e qaj, ajo kanë vend qendër islamike për da vetë. Kur e zbritja aty të sa kushton, vlera për afërsisht 3 euro. Thot bujrëm, thot nuk i marrë këto pare. Thot pse? Thot se kam nevoj për ma shumë diçka. Qka është ajo? Thot kam nevoj se nana më ka ndru jetë para 3 vjetëve. E une e kumba obligim vetit, njerëzit që i qojnë në gjami apo në këtë qendër islamike dhe njerëz që i qojnë në spital nuk i marrë pare. Po këtë destinacion, këto dy relacione i baj veç për me knaq Allahum tem që Allahi me knaq apo mja ba gjennet vorin nanës tem para 3 vjetëve që ka vdek. Ajo gruja u mahnit edhe dur prej kerit, filloj me ba dua për ata, kur mërini u emocionu shumë, hini në salë dhe pi të regon kitë gjematit. Po thot, më ka ndodhë, kjo ndodhi kështu. Thot, e kemi emanet, thot me ba dua për qatë nënt, qatë idealit. Banën dua krejt, o Allah, banja vorin pi bafqeve gjenetit, o Allah, falja. Një prej grave, prej muslimanëve, aty tha, e kam edhe një propozim, a ka mundësi, thot, me qel një bunar. Në emrin e rahmetlikës, sadaka, vakëf, rrjedhse, që të shkom për shpirtin e saj. Dhe ja ka bën obligim, e mbledhën pare, e banën vakëfin në emrin e saj, dhe ja ka bën obligim vetin në çdo trupim me bë dua për rahmetlikën. Me një mirësi, një djalë i ri, që e ka bën për nanën e vet, me 3 euro, e ka fitu bunarin e vakëf të rrjedhse, dhe e ka fitu duan e mia njerëzve që bëjnë dua për nanën e vet. O vllai dashën, bën dua për printet tu. Sillu mirë me printet tu sa i ki gjallë. Për dhe masit vdesin, fal namaz, se namaz jati ban dobif prindit tanë vorin tanë, se thu, Rabbana gfirli, o ali walideje, o ali l-mu'minine, jo me kumër hisana. O abdullah, o la tushriku bi sheja, o bil walidin ihsana. Ma dhaj Allah dhe mos i ban shirk Allahut dhe respekto prinderin tanë.